Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në programin e radhës pra Oda Llapit bashkë me juve si çdo të shtunë pra edhe sonte bashkë me juve. Respekt shumë, sonte për kënaqësin tonë jemi pra në Odën e Llapit siç e quajmë na dhe është e vërtet pra në lokalet e shoqërisë Flaka e Llapit ku është Oda dhe një falënderim për Elhami Blakun I cili e ka lëshu këtë lokal dhe vërtet quhet Oda e Llapit. Sonte musafiri kemi Shahirat Sali Kolisin ofër me, shokë imi, Muhammed Ahmetin ofër me edhe këtu, Vehbi Islamin, Gjenerate Jemja, Gjemal Kelmendi si gjithë një me violin, respekt dhe Flamur Kelmendi me harmonik. Besoj se do të kalojmë qastet këndshme, do të kalojmë, pra do të këndojmë ashtu qysh kena kënuaj qëtë dhe sonte sa të mujmë, rënditin e konve dim, falënderit shumë, në emër stafit të Llapit, ju falënderoj që keni gjithë kohë dhe keni ardhë, edhe po bojmë laf e muhabet. Ka herë së këmë përshëndet asë një shok dhe asë një mikë, por sonte kam dërmen të përshëndes një bacin is me honën nga Balovci, I cili është 84-5 vjeqarë dhe është në krevet I palvizshëm. Në përcjell gjitha emisionet dhe e lusëm Zotin që ajtë ketë shëndet dhe e lusëm që të epë shëndet dhe forcë edhe familës që është ofertina. Edhe Haxhi Shem Bajraktarin në Austrinë Lenz. Haxhi, a përshëthe që së më përshëndet nga një, u gëzofsh me familje dhe vetë, pra shëndetet mira. Na ka pak bojnë Allah edhe për Ramazan e këna pa morë na dëmoshu I këtë në herëni me në rehtë të ponin. I thunë, si vjetë I kije, ati që I reke, dhe të kije 12 shinika, që kishë kohë zberiset mirë, 12 shinika, dilke a I zotënia tha, për mëtë me bukë, edhe I adhonë në sahatë si temi, se mëtë e ku mërë si sahatë, ma kanë folë këta grëbeqartë, ma kanë përgu, po apëshe, si edhe, edhe, kur o lofi, E I thëtë japa I kusherin, I thëtë si të bohët, I vëgli si të hip mi të modhin, që ashtu I ki paroa, di, thëtë ti im shëtu ponit. Edhe që elin ta dritore nga të hajrati, prit, s'ko, prit, s'ko, a I kur bohët tak, I ti im shëtë krapi, im shëtë të ponit, në qësh, I thehet ajo gugja, që shi thunë, po. Shri moko. E prit, s'ko, me atë vëgle thasunike, që elin me, që o bubre, dhe të vallaj, dhe zëtëni, dhe mu këthy Për të dini që e kanë thonë, e për zotin, e këty në erë që ashtë dokon. Një atë gjokë në Ramazan e vetë një djallë të ri, thëtë, apo a gjërëm bre djallë, thëtë pashë a zotin, po. Thëtë, jo, rabbi bre, o, zotit të abuf ka bëllë. Qa? Zotit të abuf ka bëllë. Ty thëtë të abuf të Afganistan një rabbi këti. Se kjo ka kujtuve që për e thëtë Kabul atje ku lëftojmë. Jo, bre falla, edhe na që shqim. Edhe njerë pra, falimderit shumë, një mentor Llapion kësh pason, gjem. Edhe kanë thonë edhe është qashtu. Mesmit me nëtë diska e kese e mlën, ja se t'jargonin. Ja, se t'jargonin e mlën, t'kesit. Sa t'munët vesh me skep, që mu bu samahor, apo mu rësha e shmerilla. Ati që me morë vesh tonë, kujtoj që jo lavdë, t'kesën duhet me mluë, t'mirën e mira njëhet vetë ka dardanë. Shko është masërumin këtë dënja mas shumë të përën, po meron me pos, me pos amelet e kësia, thëshim plesë, asë ashtë të sali? Po. Aqë që ka amelet e kësia, e valla, është asë zotin I komlonë sonë të pa, atje ndu më shau foli të ravit, pa e u thirë o zonin. Qofi ku marë, po, fort për thrasë o zonin, Mohamed. Po, për sënë qëti, po, tash mikrofon, është asë zotin, po. E li dojshë një njëri që kuj si ka pare bërës. E ty, kush s'ka, vep ja s'ka bërës, sali I gani ja s'ka bërës, s'kem bërës asë një. Dhe të ti, thëtë une, kuj si këm bërës, asë si cënë, po asë I dinorë gjepë se këm. E di se që kuna mi posë bërës, kush s'ta ki jim në të likë. E një musafir dhe e shkon shkuet, që ta shi kef tëftë. E shkon shkuet, tha, edhe kipa njërtë. E vetë, zëtë I shpisa të qështë e quëtë, Saba, thëtë pasha zëtën, thëtë mirë bëllëve, kryetë më ka njërtë.
Thot, nëse kem zanat mjë odzë, kryot musaferve, se me bo mjë odzë, thot, vëlloj mu se po që ves, thot, dhe ze kem, thot, i shola është zjami, zëhnami, si zjami jutë, se s'peso s'ka konë. Një me ku me sozë, me jip mi kube. E bofshi hajrë dhe njëherë, e ngojmë naj kong, e ta naj bojmë laf. Hajde, Mohamed. Yeah.
hene pre hene po yesin jose Ardhje drindolar Vesh me shtu po minqin
te ngritë në zonjën, jo kur qose e mas njonjën. Par jo vas romeno, ashta mo. Knofshi gjithmonë falënderit shumë. U gëzofshi me gëzim të madh e lajmëroi në rast se qeveria jonë, pra në rriti neve pensionerave, e krejt ty në socialet tonëve ka 250 tera. Ha? Kushta? Ja, ja po. Ka 250, zgabim e ka moraj që i ka shkru aty në qenë. Ka 250 kemi marë për 3 muaj. Kështu që përmënoj me penzia. Zoti e këzoh, pro. Edhe një lajmë mirë për Lapion, pro. Pejt parit mu e tarë shumë niset, he kurula mu pej po dive. Dejmë fushko se u kur marohet se dim. Niset treni, pro. Ka i bjene thurë. Ka polonisat. Nas pje prit me. Na me prit kur, po. Edhe udhën e përmis. E pas kanë vetë një burë, thëtë se të thonë ogë. Tha se e mogë. Po që farë ogë e jeti, pak të o kur gjuzo s'kije. Tha qërë, qëta që e këmë për qëta e mogë. E bi, tha me te e jemi kush me ma shkelës burë dhe te e valani me. Njeri ka thonë t'i gëzo me qëta që kije, qa s'kije. Kë në qëshke, që atu e rda i modhë i amurë, sot e i gëzofsh me gjithë lakë. E ke po do t'ahma qarë, delë shëherë me ta, nuk ka që është t'in kafe. Edhe me thirë zvje, se tutët që më t'pja mërë pe gjepi. Me do të dosale, me do të ahmaqar, me bu me shku edhe në vërrim, me bu me thonë dikush hadë në cistaf, ku tutët më së përështi me pagu që finin. Ja, po mërë. Hajtë me detë, me qasi kemë punë tash. Ta është rëzotin po. E për rruga ku bu më lafni me. Djolje pas ka pa vetë Bobën, është e vërtit Bobë, thëtë se ti je mretë. Mret, je, mret i malit. Thot, pa, kushta brëbob, thot, vet, kam qefti, thot, po brëbob, jo mret, thot, vëlloj, tu shpia në mal, kur së nona aty, aty nona aty gjoni. Thot, se kur ajo, bist, vëzhazot, me livrit zgudzaj, po. E pas ka pa vet, djali, a bob, tha, që ta mërmenja, som kushto martesa që tash. Adi mu martu, e kësh njet, a valoja së mensë, po më shko, tha, na që 4 vjetë, tha, e ku mërtu djolin blonë e ti, të modin, thot, halo, kredit jemë rëbob. A di, s'ko që në kredit, një me në mësu me morë këngatarë të mirë, e me kësy e duf e duf, ta ne, ty për dhem shpina 3 vjetë a 4, ma shallah, po. Thonë, burat e sotit, veç kër i kopë gripi, që atë herkullën. Ska mu burë që kullet të shpia. Ja, a, të nërë kërë këllëshën burat, edhe që anë i bëjkë, ujtë, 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 tash, që varë, vështë një pëkopë në i gripe, di, që e pëqenë, të tëtë, ojtë, mashallah, u knasëm, në ka orët, kohë e mirë, pasha zotin, po sali u knasëm. Në Axhok shkon me lypë pensionin, kësi të ndera të, jë morën me lypë pensionin, thëtë,
ku e kon luftë, anë koshora, ku ke luftu, unë luftën, të thëtë, ja, u kërku e së, vesë benzinë, po që ke bu, ku që so, thëtë, benzinë e duëm matë modë, folë bërëbur të dim qa, ku e kon luftë, thëtë qëre, une që 40 vjetë, thëtë, luftoj, thëtë, me vlasnit, mi edhe me grue. Dhe të përshë zotin, ma kanë marrë me hisë e gruja, ma kanë marrë hesin e munimin në shako, dhe të posë duhet më asit penzin. E t'ja sesin penzin, ku shë ka nevoj për qaso penzioni, më në të më shkua. Përshë zotin, ko gja mirë, ko gja më boj me qëmë, që të ashtë. Ja, ja, ka unë. Ha, ja, t'jive. Edhe që të pekalzohem e ngojmë në ikonë, pak ma të shkurta. Shko një burë për kryesh nështë një fshatarë. Një farë Hyseni, a dyqë Hyseni, thëtë po, vëlla, e zotë i dhoshnet. Thëtë si pasharizan e zotë, shëse kompozës, ma hes. Thëtë kujna unë i tërves me të astrosha dzeckije. I lumja që atë që s'ko qa hanë. Qa me ongërat e vështë një ongë drosat. Edhe dhe pa më këtë hoqës, është e zotët. Engujme dhe ne kom vebi, u këzosh vebi. Vebi unë e kom të gjeneratës në Batlov, u këzof shokimi një klasëm këmë bashkë me to. Thank you.
Det zoomer det. Du kom Mira knofsen sig hon fallen der schon. Und es da film kem ri si per podiven pro. Por kan zo per hekurut. Ne più kan zo ne ri si se e kan mor ne vendim qyteti jon do te boj pro do WC toaleta publik. Do ma hon do ma kush vini pe katuneve, s'ka nevoj me nga kafeve, po qender aty. Edhe po, sys munges tujt, pro kemi vadit. Qytete. Mirëbëll, e dyta, rruga jo në Podijë Prishtinë, ka mu hidis për 3 vjetë. Të më honë, e dhe a fati është, qas, qpejt 3 vjetë, po i bje sa po bjenë. A? A që rruga tjetë? Po, Podijë Prishtinë, që kjo, që kjo, ves mito hip. Mito, me asifar... Stuba. Po, me stuba, dek të jetë, në përgëc, në përgëc, njëna unë shko në shmojt, jetër unë shko këthejt për gërdëc, ta ne hip në balëc. Po. Se shto do më onë që këj plan është, mi ju ka zumë më mësuni ju, po Dijeva s'po punon. Po Dijeva të punu me gjitha kapacitetet. Po, mirë bol, e fander, po. Qa mil bre, tha qysh me kalon me djemë, tha valoj, po t'ka zhej, tha si gjygjima të qojtë. Pse? Tha i madhe, po është, tha veç vlja. A qa shtu? Këj vogli për mi, tha këgja veç, edhe, Ilkun krasë qëtë, dhe bizt, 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 hajë modhi, tha marëj. Hajë modhi gjithë, për onë këtu në gjithë ku. Ardi, se dvoglit i jetë shpija, jetë që besa, baba jetë nona, që besa dhe pëtëzija. Ardi, nuk do atë bashkë keqë. A që ashtu zemë? Dhe lojë që ashtu. Një lisë i mëqëm, i gotë. Shkon një sërë aty edhe lëshën, e lëshën një forë për cërke, sa surat e kapin për cërke, edhe binë për cërka vrëshkon dhe i hiplisit për mi. Tha e bëjke, a përse? Surat ka përceva, 200-300 vjetë lisi. Tha unë nalë tha për rrudhë kratë, ta t'ka përceva, tha të uvallojve, saban, rovë, brymë, tjero, këkër shpinës. Shtu që edhe të natë do funksionore, do... Fasadere më lërë, pas lushte, do firma, qa s'kanë fluturua, sa si ka dërdal bryma për i shkrinë. Se e kanë pa njërës edhe kanë haram. E pashas, e ngujmë edhe në kongë vehbi, me vehbinë një klasin akumë. Wow! Bëllë pashas zotë, zonë sa të matë mirë në akumë. O që është në vehbi? Oh,
говорит, ой, еще и страховать они. Bëfshe e fëndirit shumë, respekt shumë, një kongë, pak e zotë po shumë e bukurë dhe ta mën ashtu që shukohi e respekt shumë. Pra, na këtu jemi në Odën e Lapit, një vend shumë i bukurë, një vend me shumë elemente autoktone që i kemi, pra, i kam pas kahere familje tona, peshorës drunit e po cërka e dhe vazër në këne, mirë po kjo e zavënson shtëpin e kulturës në Podijevë. Në Podijevë, kultura dhe teatri jonë, mirë po nuk ekzistojnë për të rritë e të rejat dhe njerët të cilë duon të shkojnë të shojnë e suosje, artistat i kanë, marin rogat majme, edhe rehinal do farzotnish, sane, shkollën e kanë, marin pare pa tru njërse. Në mund teatri është të e emni mëj bukur në Kosovë, teatri Avdosh Hasani, por ai nuk funksionan, nuk punon. Deri sa do të shkoj kjo udhëcisjo, deri sa të t'i zhenë aktor të ri, nuk e di mirë, po na këtu po kalujem qastet këndshme me juve, duke ju falderu kështu nga zemra i kretë folklorizve, të cilët pranë në ftesat dhe vini, ne boni ka një program bukur, 7-8 kongë, pa pritesë, pa kërnome, pa kërkesat në ndryshme, me kërë vini pej Kahmosit, pej anëve të Kosovës, e pej Prishtine, edhe ne po dolim për të rejë në pranë, një falenderim e në ka shkon për kretë juve shpirtat, e gëzuam që harmonik, violin, sharki, qyteli, prim, vini edhe pa pritesë ka ndoni. Pas sale, dy fjole atëri. Falenderim shumë për shtesën e kebo, edhe jem të kënaqen që jemi mesën e juve. Dhe zotë për që do rrash gjithë për qajnë, që ne keni bëj iftarën hazër. Mirëset pasi, se mas e cilë e këtë iftarë, pra zithë një sartë vini këtë rrëjes do tjetë e begat me mundësi tona atë sa kemi. Dhe mi keni pasë, vëtën që. Fanderi shumë, fanderi shumë, po. Na po ka zëmë dhe diska zëmë, shkurët edhe, po. Një kunatë për Gjermonia, thretë kunatë e në telefon. Po, e thretë e ty, me thre jam, e kunatë e më, tash është mbrojmja maturantëve, edhe maturantëve, thëtë mas i veshën, se tash maturantët të veshën si nusë, as ka nusë si veshën si maturantët. Hëllë trash, upe buke dhe cula, qyshe ke po, mu që shkojnë, ato jënë vojza tona, motra tona, familjare tona, na po i lejojnë, po i veshën se është mbrojmja maturës, do të qashtu me shkue, jo vestu na po në krejtë botën, a di ku është veni pak matë lira, se anë, thëtë, dilet zgjidh ma në cikë matë mirën, fotografin, kur dhe thot, e lypi për djallë. A djallë i shkon martu me zezake. A tje dhe murvesh, tha, që i kipa thunaj ploku, tha, herë zezake, a tha, u tranua, një ploku për qyshe zesane, tha, kur e nëzurë, du si në porë, tha, bardhoke, bom, sa, u gëzosh, bardhoke, bo, bërëshe. Edhe një djallë, tha, vjen me ngruet gjermunk, vjen, e vjen një djallë, ja ki folë, zote, si drita, ishnosh, lëkum. E vjen dhe thamë, pëj thëtë minë se bobë, se dojë dhe Allah, ile një dojë thëtë, dojë thëtë, që ta mërvenja, kujna ka gongë? Gruja Gjermung, djoli i Gjermung, kështë dhe i këti, dhe që ka gongë? Thëtë që kujna leti gongë, vesë ka na musë gongë, se e na bo për fotë që të zezë. Edhe këti me i sherri, dhe ty me navi bile, letë jetë një moshkullë, pak shqiptare, pak Gjerman, bile të letë e bonomen për e të mirave. Ty bënd rej, Muhammed, se të kom shratë njërën tha, qas baksu zëmë, sa që edhe me mëra porët, tha, pej havoje, tha, unë e qëlloj në rëplanë, a ti së mu e kopi, qas baksu zëmë, qas që si a kopa, kur kur, si a do, tha, me bu mëra porë, pej havoje, u qëlloj në rëplanë, e lështë mërilla, qas e jo mëne, është razëzotin. Edhe kjo e funit e kemë, bujtësia në Kosovë, është shumë rëzikë. A ti pëse zimë, ja ka njës djelët, po i rrujnë vetlat, edhe për i mjëllim flëktë. Do me thunë, vëhen gruni, të ashtë du në qitë shalitër flëkve. Po i mjëllim flëktë, o bon, nomi. Tu ka patal. Edhe të njoni Muhammed, tha, a patë si vjetë mëlla, tha rrësh jënë konë, e dorda, tha edhe ato rrësh. E tjera të pëmë, tëm në thënë konë rrësh, tha. Ti veç rrështë, tha pas ki mjëllë.
E ke po na kem zanat, rrim den dytë notë, a qohu me bim. Flajmë, po na qohu tim, ti vështë rëdzohem shilisi. E lësh me lila. Një aponez, kur kipa një se treni pe Prishtine, den pe i bën tre saat, kipa kujtu që so kina jem. Dhe sa e vëshka, a qup, qatë vëz e kem. Së mërët me thonë kur që s'kem vëz. E laj me që më ra. E adit dejtë harcitet. E pa shazotin. Po ta edhe një me kalzu, e kalzu e me bërë. Hajde për ajë, po e kokëm. Kina po thët. Mollim lira. Njero mollim, a virusin fol. Kina. A e prunin malë. E rrasi, plët Evropën, edhe një Kosovën këtu, ka njera, qëtë s'ka pejkine, virusin folë. Desh tash virusi, tash, po thonë rusi, po nëse rusi shkon manes. Ja. E pasha zotin, me mujt me njoft, zem, një njëri që nuk njeh interes, isha bu si Bill Clintoni, edhe i famë shumë edhe me pare. Vesh me mujt mu zatet me ta, vesh me i farkua duart, po ty i bënka. Edhe na jem ka funi me siguri, po e përfundoj këtë emision. E, më falenderit shumë, nera ju rrit, respekt shumë që në nderuat, e ardhë konakën tonë, pra, masi është edhe funi, ju kësha lutë edhe një kongë, apo dy që keni repotuar, të i këndoni, ne pra, me një përshëndetje, në kasë për juve, një falenderim, edhe për gjithë ata si për cilën këtë program, edhe une, ju falenderoj nga zemra, ju lusë edhe një kongë, apo dy, e ne këtu edhe po e përfundojmë emisionin e sëmëtëm.
shibni mosi tuyo maro Ju falenderoj këtu është telefoni i programit, respekt shumë, një falenderim Enkas për shkon për këta shahira që sonte ishim bashkë me neve. Sigurisht se javën e ardhshme, po të njëjtën kohë, do të takohemi dhe do të kemi program, si gjithë një folklorik. Natën e mirë dhe miru pofshëm.